Tanti Nitër, sepse nuk e duron dot presionin e çdo gjëje që do shtjellohet. Nuk besoj. Vetëm se e kërkon i doshëri vet. Po. Se është nisur biciklet këtë ditë, po. Se qëndron kështu tani, jo, po ta analizoni atë, çu tha shumë qëndron. Jo, edhe me medal apo për shkak të situatës. Kërkon. Për shkak të dën. Nëse se kërkon. Asë nuk kuptohet se çfarë vendimi është marrë. Po. Atë. Nëse ti. Çu sa ai ja kërkon. Sa Santi ka qenë në shtëpi. Do të flas për gjëra që edhe nuk i di, mbase. Kuptoj. Diçka ka qenë në shtëpi, po zëri sigurt s'ka qenë në shtëpi. Po. Këtë ditë po, që nga prime. Ishte dhe si ishte?